Elbasani është një ndër qarqet që po e ndjen së tepërmi temperaturat e larta, të cilat kanë bërthyer vendin ton prej disa ditësh. Ata që preken më së shumti nga nxehti janë mosha e tretë, fëmijët, ata me probleme kardiake dhe me sëmundje kronike. Prej ditësh temperaturat në Shqipëri shënojnë 40 gradë Celsius. Qytetarët në pamundësi ekonomike mundohen ta përballojnë disi duke përdorur kapele, çadra apo edhe burimet e ujit në qytet për të freskuar. Për shumicën prej tyre, kondicioneri është luks. Me vështirësi si të përballosh vallë. Ne pensionistë jemi. Ja, bëj, i pushim tu tani, të shkojmë në shtëpi, të marrim veten pak. Freskuese të shoqë thjesht. Në shtetës, ne do ple, s'kemi le. Unë jam shumë, dy vjet jam shumë. Kam i fresku, kam i freskuese aty. Ma të arrim atë freskuese ato. Duhet me pasri që kujdes. Po, gjithmonë në orare të caktuame duhet që të futem në përhi ose që ndrojmë në shtëpi pa lëviz. Shumë vap, që të bëjmë? Jam në shtëpi. Pun, kur dalin nga puna, shkojmë në shtëpi, që të vajnë. Gjatë rrugës keni meni bidona me ujë, hidratoni? Po, pa tjetër, bidoni është në qa. Mjekët e spitalit Elbasanit bëjnë thirrje kryesisht moshës së tretë që të shmang daljet në orët e pikut të nxehtit. Rastet cilët janë më të prekshme janë rastet cilët kanë dhe diagnoza shoqëruese. Ne bëjmë këshill që njerëzit të cilët mosha e tretë duhet ketë kujdes, nuk duhet të dalin në pikun e nxehtë. Pra, sepse ndikon shumë, sidomos kur kanë edhe probleme kardiake ose edhe problemet e diabetit, të cilat krijojnë një dehidrim dhe ai person ka nevojë për lëngje e të tjera. Ndërkohë, në qytetin Elbasanit janë hapur edhe qendrat shëndetësore verore për personat të cilët kanë nevojë për kujdes mjekësor.